Policia e Durësit ka shpalur në kërkim tre persona dhe ka sekuestruar 80.000 litra karburant të futur kontraband për mes një peshkaregjë në port. Me një oftim për medjat, blutë bëjnë me dje se peshkaregja kishte dalë pa palejen e kapitenerist në det të hapur dhe më pas kishte futur GPS me qëlim humbje në gjurmve. Mësojt se në këtë moment, peshkaregja ka ngarkuar karburantin ka një tjetër anje dhe është këthyre në port me depozitat e mbushura plot. Në kuadrë të operacionit të koduar dizel, u shpallën në kërkim administratori i Peshkaregjës, Alban Malindi, 38 vjeç banues në Durrës, pronari i Peshkaregjës, Flamur Aliu, 65 vjeç banues në Durrës dhe mekaniku i Peshkaregjës Nuri Xhekati, 53 vjeç banues në Durrës. Në vijim të veprimeve u bës sekwestrimi i peshkaregjes dhe i sasisë naftës të dyshuar të kontrabanduar. Në ndretimin e prokurorisë rrethi gjysësor durës, po vion puna për zbardin e plot të kësaj veprimtarie të kundërlishme, identifikimin dhe vënjen për para përgjësis ligjore të shtetës vetë të tjerë të përfshirë.